Molojisje për Azerbajxanin, paradite për zogun e hoxëm, paradark, kështu i ka cilësuar deklaratat e Krye Ministrit Berisha Krehu i Parti Socialiste e Dirama. Në një ragim të ti në rjetin social Twitter, a i shkruan, E paturshme, Shqipëria digjet në dëbor, Saliu liu kriet para të vë duke molo isur për Azerbajxanin, para ditën e për zogu në hoqën para darë. Cili i kshili ministrave në botë, me vendin në këtë halë nuk do të rinë të sot 24 orë në kryet të operacioneve të emergjensës, por do të merej me mufka si Saliu sot. Ky këshili ministrave po e truperom për ditë Shqipërin, shoqërin tonë në nivelin e ndërgjegjes, logikës dhe politikës të tiqore e shurë dhe ndaj haleve të vëndit, Mëherët, Krye Ministri në mbledin e radhësë këshillit të ministrave diskutojnë në lidhje me vazhdimësin e punës për festimet e 100 vjetorit të pavashtisë të vëndit, ku theksoj se është rëndësishme i që të vërtetat të dalin në padhë dhe figurat historike të marrin rëndësin e duhur.